Po, a ka diçka e cila është natyrale që mund ta ndihmoj ta themi procesin përveç terapive të njohura, a ka ushqime të themi, a ka vajra ose lloje të çajrave të cilat do ta lehtësonin simptomat dhe alergjin? Gjithmonë unë në kuadër të terapisë farmakologjike preferoj dhënien e vitaminave, do me thënë terapia vitaminoze, si që është vitamina D, është konstatuar në mënyrë shkencore që vitamina D ka një regulim të sistemit imunitar, do thëtë pastaj krejt kjo ndikon duhet të shkoj në ndim të funksionimit të sistemit imunitar, marja ushqimeve të rregullta, pushimi, kalimi në natyrë, në periudat të caktuara kohore dhe marja normalisht e rrezeve të diellit. Dhe një pyetje lidhur me mjaltin, propolisin dhe produkte tjera nga mjalti, munden apo nuk munden t'i konsumojnë, sepse më duket që e kanë shpesh si dilemë personat me alergji? Këtu bile kemi bërë një punim, tonin personal, që personat të cilët kanë alergji në polenit të caktuara nuk duhet t'a konsumojnë mjaltin e caktuar, sepse poleni është qelizë që shumëzon bimën, fluturon me anë të erës dhe ky polen miret pastaj edhe me anë të insekteve dhe insektet në mjalt, përveç mjaltit, prodhimit të mjaltit, rreth 30% mjalti posedon polen. Kështu që këta pacient në qoftë se konsumojnë mjaltin e caktuar, për shembull nëse janë alergjik në lule pelini, marrin mjaltin e shkurëve, atëherë do të kenë reaksion. Do të kemi kujdes. Pra duhet të kenë kujdes me llojin e mjaltit, prej nga është mbledhur poleni. Jo me të gjithë... Jo me të gjithë mjaltin mund të reagoj, por me mjalt të caktuar. Caktuar ndaj të cilit edhe mund të reagoj.